Seanca e dosjes së SPAK ndaj ish-presidentit Ilir Meta dhe ish-bashkëshortes së tij Monika Kurremadhe është shoqëruar me vonesa dhe zhvillime të papritura. Mbrojtja ligjore e Metës kërkoi përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka duke argumentuar një mungesë të panshmërisë dhe gjithashtu kërkoi që hetimet të rikthehen në SPAK. Sipas avokatëve, hetimi nuk ka qenë i përfunduar dhe dosja u dërgua për gjykim dhe ky veprim është bërë me qëllim që ish-presidenti të mos lirohej. Zoti Tumani është një në 3 prokurorët që ka firmosur kërkesën për kalimin e çështjes gjykim. Si mundet që zonja Gjoka të japi një vendim në favor të zotit Meta? Nuk e vijon dot gjykimin sepse zonja Gjoka nuk mundet ta vijojë pa përfaqësuesin e të pandehhurit. Monika Kurremadhe nga ana e saj theksoi se nuk ka asnjë provë të re që justifikon vazhdimin e seancave dhe shtoi se dosja është e njëanshme. Për shkak të këtyre kërkesave, seanca e parashikuar u shty dhe tani pritet të mbahet me 17 nëntor. Analistët e çështjeve juridike shprehen se vonesat në seancat e SPAK-ut janë të zakonshme, sidomos kur mbrojtja kërkon përjashtimin e gjyqtarëve ose rivlerësimin e hetimeve, duke komplikuar kalendarin gjyqësor dhe duke shtyrë vendimet përfundimtare. Ndërkohë, opinioni publik ndjek me vëmendje zhvillime duke vlerësuar ndikimin politik të kësaj procedure.